Ne kemi pikën e rëndë ditës për ta votuar një antar për KSHC nga ndërkombëtarët. Prandaj është e qartë pika e rëndë ditës. Dhe është mirë që në qëse kemi tema tjera të caktojmë një pikë të rëndë ditës për mbledhjet e ardhshme. Unë juve ju respektoj edhe tash në kuvend nuk du mi orientu një kritik dhe çantë, por kryetarit e komisionit ja kam pas orientu një kritik dhe çantë, pse len mledhje me u difundu situata, për shemull ja, për shemull LDK-ja, shkone akuzën për LDK-n, se tash i po votojnë për arsy se po votojnë për studenta kështu. Ata nuk e kanë vendos me votu. Kështu që po dalin disa gjërat e cilat po hudhin, do me dhënë, po e sëlmojnë një natjetën e kështu me radhë. Pra ndej është mirë që të vendosim në rendin e ditës dhe atër kur shkon mënyrë koherente, situata, mënyrë precize, qëllim plote, nuk dalin këso. Pra ndej ju lusë, zëti kryetar, që të vazhdojmë, procedojmë me votimin e pastaj për tema tjera të organizojmë ashtu si duhet. Falim derit.